Përbashkët, Lëritsana ka hapur sërish debatin që Kosova dhe Shqipëria si një kombi vetëm duhet të kenë vetëm një kombëtare dhe s'ka nevojë që të ketë edhe kombëtare Shqipëria edhe kombëtare Kosova. Marr përgjigjen nga ti, më pas e kalojmë pak edhe tek Balaj. Domethënë të ketë një kombëtare. Lëritsana pra thotë që me që jemi një komb, nuk ka nevojë të ketë dy kombëtare, po të ketë vetëm kombëtaren e Shqipërisë dhe të marr siç ishte përpara se Kosova të krijonte kombëtaren e vet. E kuptoj, edhe ishte një gjë shumë e mirë, sepse jemi një kombë, të gjithë e dinat të gjithë, por tani ajo gjë është vendosur edhe se cili ka kombëtare në vetë, po do ishte mirë që gjithmonë Shqipëria dhe Kosova të kishin një kombëtare. Është po, e drejta ajo që ka thënë ish kapiteni i skuadrës Kuqezi. Balaj, çfarë mendimi ke për këtë propozim të Lëritsanës? Së ndërëtën, kjo dëshira është e madhe, më nëjë nga gjithë shqiptare që kemi një kombëtare, por që ndoshta kjo është ndoshta lidhë pak a shumë dhe me politiken, por që pse jo, shpresojmë një të ardhë kemi jo vetëm një kombëtare, por kemi dhe një kombë dhe një shtetë vetëm.